Profesor, të trëmb inteligența artificiale? Pak sa më trëmb, po shumë më të req. Të të req edhe prandaj ke bashkëpunuar me Erionin, sepse duke na të requr dhe duke e zbërthyer, nuk na trëmbdhaj shumë. Sa më shumë t'i njohim gjërat, aq më pak të frikshme janë. Mua më trëmb më shumë çmenduria njerëzore se sa inteligjenca artificiale. E bukur kjo. Po ti profesor, çfarë do na thuash për librin? Vetëm një kalorëse e botimeve mund të amposht atë pjesë të frikshme të inteligencës artificiale. Sepse ne kemi inteligencën e fort brënda shpirtin dhe çdo inteligencë që ka lidhe me shpirtin ton, si duket është më e fort se gjithçka. Po unë dua t'i them Erionit që sa emocionohet kur bën një libër të tillë, se duket si një libër i ftohtë teknik. A ka emocion ky libër? Ka shumë emocion, sidomos në dialogun që kemi me profesorin, në gjitha mesazhet që shkëmbejmë për përpjekjet tona për shqipuruese. Pra, emocioni lidhet me gjuhën shqipe, me atë që na bashkon të gjithë ne shqiptarëve, kudo që ndodhemi në botë. Dhe kur arrim të bëjmë diçka për gjuhën shqipe, kjo na emocionon. Dhe në fakt marrëdhënia juaj ishte shumë e çuditshme kur erdhët ke zyra ime dhe tha, "Duam të bëjmë këtë libër." Ishte shumë interesante. Atëherë, askush nuk duhet ta lërë pa marrë këtë libër. Do t'ju duhet dhe do t'jetë vonë se nuk do t'a gjeni.